Sipas kapitenit Sabit Kabashi, shef i njësisë rajonale të komunikacionit rrugor në Prizren, tha se mund të themi se muajt e fundit, sidomos në këtë muaj, kemi pasur kalim për fat të keq një ngritje të aksidenteve në komunikacion. Për këtë aksidente të trafikut, regioni i Prizrenit, muajt e fundit, kryesisht gjithsesisht muajin tetor, muajin qelam, ka qenë një muaj që kemi pasur numër bukur të madh të aksidenteve. Fatkeqësisht kemi pas një ngritje të numrit të aksidenteve me fatalitet për gjatë muajit tetor. Dhe gjatë kësaj periudhe kohore, policia, njësia rajonale e trafikut ka ndërmarrë veprime shtesë kryesisht në parandalim për parandalimin e aksidenteve trafikut. Këto masa kryesisht kanë qenë me prezencë shtuar policore në të gjitha rrugët rajonale të regionit Prizrenit. Gjithashtu janë përpelu disa plana operative. Gjithashtu kemi pas plane operative së bashku me stacionet policore, ku kemi operu së bashku edhe në për rrugët lokale të qytetit Prizrenit, po dhe komunave tjera të regionit Prizrenit, që të arrijmë të zvoglojmë numrin e aksidenteve, kryesisht aksidenteve me fatalitet. Gjatë këtij muaji, tash jemi vetëm gjysmën e dytë të muajit nëntor, fatkeqësisht kemi pas 2 aksidente me fatalitet, është numri i njëjtë me krahasu me periudhën kohore të vitit të kaluar. Statistikat krahasuar me vitin e kaluar e janar-tetor 2015 tha se kemi pasur zvoglim, ndërkaq gjatë kësaj periudhe me vitin e kaluar patëm 13 aksidente me fatalitet, kurse këtë vit aksidente me fatalitet kemi pasur vetëm në 9 raste. Gjatë po flas kryesisht për periudhën kohore janar-nëntor. Gjatë kësaj periudhe kohore fatmirësisht kemi pas zvoglim të aksidenteve trafikut. Te aksidentet me fatalitet kemi pas një zbritje për 31% të aksidenteve trafikut, gjithsesisht gjatë kësaj periudhe kohore, gjatë vitit 2014 kemi pas 13 aksidente me fatalitet, ndërsa gjatë kësaj periudhe kemi 9 aksidente me fatalitet. Gjithashtu, zbritje kemi pas për 18% edhe të aksidente trafikut me lëndime të rënda trupore, prej 18%, gjithashtu kemi pas edhe zbritje të aksidente trafikut me lëndime të leta, minus 14%, si dhe kemi pas zbritje edhe të aksidentet me dëme materiale prej 30%. Do të thotë kemi pas zbritje në të gjitha kategoritë të aksidenteve të trafikut. Kurse shkaktarët sipas ti janë këto? Duke bazuar në statistikat që i përmenda më lart, shkaktarët kryesor janë tejkalimi i shpejtësisë, vozitjet e pakujdesshme, tejkalimet e palejueshme, përdorimi i telefonave, përdorimi i alkoolit. Këto janë arsyet ose shkaktarët kyç që kemi pasur këto aksidente trafiku. Po mos harrojmë se faktori kyç që ndikon drejt për drejt në parandalimin e aksidenteve të trafikut është faktori njeri, andaj si përgjegjës i sigurisë trafik apeloj të gjithë qytetarët që të kenë kujdes shtuar gjatë vozitjes në trafik në mënyrë që faktori njeri është faktori kyç që vije drejt e aksidentet e trafikut. Numri i aksidenteve në përgjithësi në Kosovë është bërë mjaft alarmant dhe shqetësues, andaj kërkohen masa sa më urgjente në këtë drejtim, ka porositur kapiteni Sabit Kabashi.